Po, Raldo, se ti e një shkodrën shumë mirë, jedhe vetë nga shkodra, edhe Ferdinandi, është e trishtë që thotë Ferdinandi, da që vdesin pa fajshëm boshatizën në gjithë zonat edhe lokalet. Është e vërtet, unë është e vërtet, jam lindë dhe jam rritë shkodrë, e njofë zonën shumë mirë atje, edhe në momentin që flasë me mishë dhe mi që jam rritur, badim kanë kërkuar që të mostika s'ti takoj me kamera, në momentin që jam me kamera, apo me logot e Top Channel që kemi shkuar atje, kanë frikë në atakojnë, kanë frikë të më atakojnë, sepse mendojnë që mund të lidhin me ngjarje, mendojnë që mund të lidhin me informacione. Deri në këtë pikë frikë është momentalisht shkodra. Është vërtet, pedonalet janë, kanë frikë njerëzit të dalin pedonale, kanë frikë të flasin për çështjen, bëjnë siguri jetën një jetë normale, por në fakt janë një anormalitet. Janë në terror, pra ndjejnë. Ndërkohë, për të futur pak të pjesa hetimeve, se çfarë ka ndodhur deri tani, për të mos kaluar të kjo, se janë dhënë shumë versione, është bërë si legend. Kanë kaluar javë që nga ngjarja, edhe momentalisht policia nuk ka arritur zbërthejas kamerën. Ka pasur, me sa informacione kam unë, ka pasur kamera edhe në momentin, edhe në Golem, kur ka shkuar makina atentatorve të digjit, ka pasur dy kamera gjatë rrugës, të dy shtëpive private, që policia nuk ka arritur që ti sekuestroja sa të kamera, duke qenë që sërish për vendin e ngjarjes nuk ka ende një zbërthim të kamerave. Për arsye të ndryshme. Pastaj kjo kalon edhe te ajo pjesa që tha zoti Dervishi, ajo është mungesa vullnetit, ajo është inkriminimi, ajo është fakti që edhe drejtori i ri i policisë. Kush jap kamerat atë Raldo? Këtë nuk ti them. Është grupi hetimor që duhet nuk ka shumë rëndësi pjesa e hetimit kur bën mungjeri aty. Nuk ka shumë rëndësi pjesa e hetimit. Aty është qelluar nga një makinë, Ibrahim Licën e ken kamera. Është qelluar nga një makinë që ka shumë 2000% e thot policia, ka filluar hetimi, ka marr policë, ka marr policë të shkret. Ka marr policë të shkret, i ka futur brenda, i ka futur në procedim penal për këtë histori. Ke një makinë tjetër që qellon 150 metra, vazhdon dhe qellon me 10 plumba etj. Mund të jenë vrasë me pagesë, po çfarë rëndësie ka kjo? Ti di konfliktin. Ti e di konfliktin. Ti di burimin pra. Ti di konfliktin. Po, po. Kaq. Shiko. Konfliktin, ndish konfliktin, kaq. Shumë e thjeshtë. Për të qenë realist dhe serioz në vlerësimin e ngjarjes së Dobraçit, sot është dita e 16-17 që ka ndodhur ngjarja, kanë kaluar më shumë se 2 javë, ende nuk ka zbritur në Shkodër ministri i Brendshëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë. Për të bërë një analizë të kësaj ngjarje shumë të rëndë me pasoja. Me pasoja shumë të rënda. Kjo të tregon se sa i impenjuar është qeveria, Ministria e Brendshme dhe Drejtoria e Përgjithshme për ta luftuar kriminalitetin. Fakti që Ministria është mjaftuar vetëm, dhe Drejtoria e Përgjithshme kuptohet, është mjaftuar vetëm me marrjen në përgjegjësi penale apo procedimin penal të dy punojnësve apo tre punojnësve të policisë të rolit bazë, në një ku ato komandohen nga shefat përkatës,